Jemi rikthyer në studio, forcat e ndërhyrjes së shpejtë kanë ushtruar kontrollin në shtëpinë e bosit të lojrave të fatit Ervis Martinaj. Kontrolli është bërë në orët e para të mëngjesit në banesën e Martinaj, të cila ndodhet në fushë të Kurbinit. Ervis Martinaj rezulton i zhdukur prej 5 muajsh dhe ende nuk dihet asgjë në lidhje me fatin e tij. Mirë të odor, Gjerga ndodhet në fushkuqe, për të parë nga afër se çfarë po ndodhet atje, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë në këtë momente. Të odor, përshëndetje, vazhdojnë të jenë forcat e ndërhyrjes së shpejt aty? Përshëndetje, Esmeralda. Po, vjen të jenë sërish forcat e ndërhyrjes së shpejt dhe ato rënea në zonën e fushkuqe. Si shi edhe nga pamjet e drejtë për drejta, ekskluzive në Euronews Albania tani, po vjen të zhvillohet aksioni në zonën e fushkuqes, ku si shihet është një pranie konsiderueshme e mjeteve të policisë, por dhe ushtarve të rëneas, si shihet edhe në pamje, ato kanë zënë pozicion në hyrje të kësaj lagje dhe në afërsi të banesave, ku si shihet, po vjen kontrollet që nga orët e para të mëngjesit. Pra janë forcat të shumta të policisë në zonë, jo vetëm të policisë lokale, por forcat ndërhyrjes së shpejtë dhe ato rënea të cilët po kryen kontrollet.